Live është duke dal Kostandin Gjovani, është duke dal. Ja, në këto momente po del dhe shoku i tij Alcida, arrest me bukë është vendosur për të dy nga gjykata. Janë këto pamje që transmetohen në këtë mënyrë nga regjia e televizionit edhe një herë, por gjykata tashmë ka vendosur arrest me bukë për të dy. Le të ndjekim këto pamje, si që shini, në këtë mënyrë gjykata dhe gjykatësja Enkela Bejo Vlora ka vendosur arrest me burg për të dy të pandehur.